Dashur shikues, sot pranë meje kam DJ 69, DJ mjaft i njohur i cili bën muzikë jo vetëm në Kosovë, por edhe në Maqedoni, në Shqipëri dhe jashtë vendit. Visar, fillimisht na trego pak se çka do thotë të jesh DJ. Po DJ do mund është sen shumë i rëndësishëm me konë, sidomos për klubet dhe kafishet në jetës notës, dhe përfacu muzikën në njërë sa matë mirë, mi knoqë njerëzët, mund do të knoqë në gjithë këtë aspektin e muzikës, dhe mund qarë përfacën DJ në mund. Tregona sa je i angazhuar këtë verë dhe ku më shumë? Po, muzikë do mund kom të arzakonisht gjithë zona do mund gjatë sezonës verës, kom venë ndryshme, do mund ka Kosova, Preshev, Bujanëp, Sondem, Kumanov, kurse të ejtëm njëm në këtu në Shkup, në vendin e juvë, do mund bëhet një bulevard event që mahet çdo vit e përfaqësohet nga Red Bulli do mund. Pra përveç Kosovës, sa jeni të kërkuar edhe në Maqedoni, po edhe në Shqipëri? Po, na thirrën, do mund, na thirrën zakonisht një javë, dy javë, do mund para kohës, para se u bë vendi, se është zakonisht është shumë e nxon, do mund, sezona është shumë e ngarkuar, kështu që na thirrën shumë herët se është shumë e ngarkuar. Do të kemi bramë edhe në Maqedoni. Po, po, po. Po, kum pas do mund bramë këtu, im kon para një muaj më duket, im kon Maqedoni te XL Summer Club do mund këtu në Maqedoni. Kështu që jem goti çdo vend Kosovës, Maqedonisë e tjera. Po në për Evropë keni pas ndo një ftesë? Po, kena pas, do mund edhe në për Evropë, po shkoku i vizës pak na që kem, na Kosovort pak ma ndryshe se jo, kështu që kem. Jem kon, do mund jem kon edhe me Red Bull event që ka pas, e ka përfasu Kosova, do mund gora Red Bullit, e pa ta fitu gora në Kosovë, do mund si DJ maj mirë në Kosovë, edhe ku përfaqësu Kosovën në Japoni, në Tokio. Na trego pak se çka është trend këtë verë, do me thonë çka kërkohet këtë verë, çka duhet të lëshojnë DJ-at në këtë verë? Po, në trend është, do në si gjitha venet, pasu muzika është qep, do në që kena shumë muzikat mirë, ta shku të fundit, po qesin mjaf muzikat mira, smungon as hip-hop, i ashtit, R&B, house, e si tjera. Qëfar muzike e lëshon më shumë ti në përmbrëmje? Po, kryesoria, njerëz që të dojnë më shumë për mu, s'o problem. Unë e këtë muzikën e du, muzika është artë, kështu që gjithdo muzikë është e mire. Vinë do njëherë të veshë kështu të publiku të kërkojnë do një muzikë, kështu një pikë muzikore, do një dëshirë muzikore? Po, zakonisht kokë si kërkesa tila, po mirë, nuk i la shumë se jalë që këtë muzikat që ka i pëlqenë njerëz. Visar, ti e dhe DJ i parë shqiptar i cili ka dalë me një album. Në trego pak më shumë rreth këti albumi. Po, albumin e këm përfacu para një 2 muje kështu në Kosovë. U konë albumi parë që këm përfacu me muzika anglisht dhe shqip. U konë diçka mjaftë e mirë e kam pritë dhe njerës. Kështu që u konë shumë një rrisi e mirë për mua dhe për këtë njerës cëllë të kam posë së dejnë temë. Do të ketë edhe ndo një album tjetër, pritet diçka nga ti e tillë? Po, si që e këmë premtu, mas sezonës besoj që do të lansoj edhe volum 2-shin, dëmonë, me mikset e mija me këto, me muzikat që i përfaqësoj tak. Atë kanë do më mërzi ndo njëherë me thonë sonte nuk po më bëhet muzik, nuk po më lëshohet muzik, a lodheni edhe ju DJ-et ndo njëherë nga muzika? Po, ndodhë. Po, ndodhë gjatë sezonës, normal, se është lodhja gjithë natë muzikë, zhurma. Ndo një natë ndodhë që është ajo shumë i ngarkume dhe lodhë është pak si që kështu që për gjithë natë jam i ngarkume dhe muzika së mbohet kur bajat. Para se me nga tregu pak cila ka qenë mbramja jote më e mirë ku ke bo muzikë, tregona cila ka qenë mbramja më e keqe. Po, muzikë, do më mbramja matë mirë e këmë kalu, më i me thonë tash që kesh në Maqedoni, ka posë shumë atmosfere mirë, më kalu shumë mirë. Edhe në ka Kosova do mon, kemë klubet që kalojmë shumë mirë. Kështu që së mëjme veçmë nëjë natë që sështë e mirë, kështu që ka shumë mëramet mira. Kurse nga mëramet e këqia, së po di, kurse mushët plot diskoteka, apo kur nuk e ndjenë njerës muziken, kur nuk cenë, nashta është aja paka shumë që bënë mundi keqë. Kështu që nuk pëlqen muzikë mirë e tjera kështu. Do të thonë DJ-i ndjen pak atë energjinë e njerëzve sa po kënaqen ai. Po, normal. Unë vaj vazhdoj në non-stop domon shikimin nga njerëz apo kënaqen apo jo. Më janë ndryshu pak muzikën, kështu që e përcjelli vazhdimisht. Ku e gjen motivin për muzikë? Do të thonë ku frymëzohesh për të bërë muzikë?
Po motivin e gjej nga shumë DJ duan të huj. Dhe këto, kështu që i përcjellin non-stop çka del, çka ka rësi në tregun e jashtëm ose tonin. Me vazhdimisht i përcjellin muzika, dhe më matreja, kështu që frymzona ma mjaft me këtë. Qësa po ke të rita bëj këta? Mirna që 8 vite dhe më me muzikë, e bëj që 8 vite e bëj me vullnet mjaft mirë, kështu që vazhdoj me bo si është ma mirë. Më herët kur se ke punuar këtë punë, çka ke menduar që do të punosh kur ke qenë më i ri? Çka ke menduar që të bëhesh? Nuk e di, s'kum pos nëj ndër diçka, kush kështu që me DJ e kum përcjell vazhdimisht muzikën, edhe pse s'm kon DJ, muzikën e kum dorë gjithë, e kum përcjell, kum marr muzikën, ngu muzikë, edhe më kështu që me çfarë muzikë je rriti në fakt? Çfarë ke dëgjuar kur ke qenë më i ri? Para 8 vite ka pos Romanian Hits, do të si muzika tuaja, domon ka pos 50 Centit, albumin e parë kur e ka qit, me këto muzika, kështu që i kum vu vazhdimisht muzikën e kum përcjell edhe para se me kon DJ. Si është tregu i muzikës këtu në Maqedoni, në Kosovë, në Shqipëri? A dallon, do me thënë, ajo shia e muzikës ose trendi? Po, ka ndodhë kjo bele para një jave. Këta të hujtë kanë qefë pak ma shumë kur të vinë, se përmallohën për muzika në ashta, pak ma shumë. Kështu që e këmë posë një kërkes, falë faki, talava mix. Kështu që jo, asë muzika do më nuk, e din që nuk lëshoj, kështu që... Jo, kom veç muzika do më për klube, për kësi. Përveç albumi që e përmende, cilat janë planet e tua tash afat shkurte, do me thënë? Edhe gjatë dimnit unë e kom regullisht 3 herë një aftë gati lëshoj muzikë, do më në venet ndryshme, në Kosovë. Po i kom kështu zakonisht i kom 3 herë, do më në 3-4 herë një aftë. Kështu që gjatë ditës nuk kom nëjë punë tjetër për cili muzikën, dalë, qështu. Me që ti mirësh tash më 8 vite me këtë punë, mund të bësh një dalim se si ka qenë para 8 vitesh dhe si është tani, sa i përket publikut, po edhe muzikës. Po zakonisht këtë regjë po sillet, do më në Shqipëni, Kosovë, Maqedoni, janë artistat e njëjtë që cilët përfaqësojnë, do më në muzikën, cilët i kemë tash në trend, cilët po qesin risi, hite, kështu që këta loj artistash që po përfaqësojnë, do më në Kosovën, janë me njëtën sistem. Muzika tash me muzikën e vitet të kalume ka ndryshu pak, u po pak ma shumë komerciale, kurse vitet e kalume u kon pak ma ndryshe, u kon pak ma selektume, kurse tash ti pe kem shumë muzikë. Ne po shohim një unaz në dorën tënde, kjo do të thotë? Po, unaza jemi fejum, do më edhe i kaloj edhe me dashurën tem, kohën kështu që do një përkushtu kohën e asoj. Po jo, së është të fondë të dëshmu, është është pak e komplikume kjo jetë e natës, është pak e lëdhshme, kështu që kam shumë pak dhe më në kohë, po... A në kohë e të fejuara se nuk e kohë për të ndështë ta mjaftueshë me që qëtë mbrëmje kështu je e angazhuar, si do mos gjatë verës? Po në është ta pak po, në është ta pak po se natën zakonisht së ndalë me të qasë shpesh, kështu që najherë po. Ekonomik, do më ka kry fakultetin, mirët me se ashtë të punu një klinike private të operime, kështu që edhe e ka opakohen. Cili është ushqimi juaj i preferuar dhe pia? Me pi alkoholike, pi shumë, bira, gjek, këto, do më shkon që do mbëra me që s'pi, ushqimet e preferume, kejti ho, s'po di, fast food do atë i përdori. Po të shpijës ma shumë, vëlla. Shpijës ma shumë, kur gatojnë shpijë. Tregona pak se atë ka ndonë mu dhe ndonë një mbrëmje dhe risa ke bu muzikë. Edhe nëse dhejesh, do me thonë që ka ndonë. Ka ndonë, kështu që si këm po muzikë, atë ja këm po nëjë DJ nëse u kona over me, ja më në shmilëshu se sëmë të po mo, kështu që sëmë të ishu muzikë. Po, së nëse të kësha po, si ishdu më në set apo diqka se nuk i pa isha mo muzikat. Visar ka ndalur tani në trek shumë DJ të ri, sidomos në Kosovë, po jo se nuk ka ndalur edhe në Maqedoni, qka i porosit ata, do me thënë, si të arrin drejtë suksesit? Po, do me pos, do në këta që ka në hitash do në DJ të ri, me bo shumë punë, me bo punën që si duhet, kështu që do me punu shumë për me arrit një cak ku dojnë ata, do me punu shumë këtë aspekt.
Unë e kumë posë për vetit shumë shtirë, dhe këmë dhe përtu dhe këto, kështë që e kumë punu shumë, e kumë doshtë me zemër këtë punë, kështë që nëse e dënë e arrinë. Po rreti, shoqënia, unë e doshura, kështë që mirë, edhe klubet, unë pronarët e klubeve, ka fiqa, më kam përkro, kështë që e kumë arritë deri ku kumë doshtë. Me punën tem që bëj. Visar, unë falemderoj shumë për këtë intervjist, miru takofshime dhe në raste tjera. Falemderit për ftesën. Falemderit.